Dhe si që paralajmërova në hyrje të emisionit, tash do të flasim për tuberkulozin dhe i kemi mysafir nga dispanseri antituberkular pranë qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë, që i përmenda edhe pak më herët mysafirët e mia, doktoresh Arjeta Rudi Pula, specialiste e mjekësisë familjare. Mirë se erdhe, doktoresh. Faleminderit shumë. Dhe Bukuria Musliu Bunjaku, infermiere përgjithëse në këtë dispanser. Faleminderit shumë që jemi me neve. Faleminderit se ju për ftesën që na keni bërë. Kam kënaqësinë me ju pas. Unë e di që me vitin atë dispanser bëhet një punë e madhe, sidomos sa i përket tuberkulozit. E dim, qytetarët janë të informuar që klinika e pulmologjisë në Prishtinë mirë trajton rastet me tuberkuloz, por është edhe ky vend i vogël, nëse mund ta quaj, që me shumë përkushtim diagnostikon dhe trajton sëmundjen e tuberkulozit. Por para se të flasim për dispanserin, doktoresh Arjeta, fillimisht për gjithë ata pacienta që janë më pak të informuar për tuberkulozin, ndoshta i shkon mirë me zhvillu një historik shkurt çka është kjo sëmundje dhe si ka ardhur deri te sëmundja. Tuberkulozi është aq e vjetër sa dhe vetë njerëzimi. Qysh në vitet 2400 para erës së re në Egjipt, në mumje, janë gjetur në shtyllën kurrizore pjesë të shkputura që i përgjigjen shkatrimit tuberkular. Pashtu edhe Hipokrati, qysh në vitet 400 para erës sonë, e përshkruan atë si një ndër sëmundjet më të përhapura dhe më vdekjepruese të kohës së tij. Kështu që tuberkulozi mbetet një problem përgjatë gjithë historisë së njerëzimit. Vlen të përmendim që në historikun e sëmundjes së tuberkulozit, në vitin 1882 një shkencëtar gjerman, Robert Koch, në mikroskop vrejti zbuloi për herë të parë bacilin e Mycobacterium të tuberkulozit, kur dhe përnder të tij u quajt bacili i kohut. Dhe që nga ajo kohë filloi që të zhvillojë edhe lufta vërtet kundër kësaj sëmundje. Pashtu me rëndësi të veçantë vlen të përmendim edhe në vitin 1921 dy bakteriolog francez e zbuluan edhe vaksinën kundër sëmundjes së tuberkulozit, vaksina BCG, e cila përdoret edhe sot, ku të gjithë të posalindërve në maternitetet, në spitalet tona, në ditët e parë të jetës vaksinohen me këtë vaksinë, e cila ndihmon në parandalimin e ndërlikimeve formave të rënda të tuberkulozit. Në vitin 1943 dhe në vitet vijuse filluan që të zbulohen një sëri e barnave antituberkular, do me thënë kundër bacilit e tuberkulozit. Dhe me të vërtet në këtë filloj që të ullet edhe nivelli smundshmërisë së smundjeve. Mirë po, me gjitha të tuberkulozi prapë se prapë ka bashk evoluar me njerëzit dhe ka ekzistuar pra për mira vjeçar dhe ende mbetet një problem shëndetësor global. Gjithashtu, ajo konsiderohet një ndër 10 shkaqet më të mëdha të numrit të vdekjeve në botë, vdesin nga kjo sëmundje. Dhe afër 10 milion njerëz smuren nga kjo sëmundje çdo vit në botë. Në anën tjetër edhe ndikimet sociale, ekonomike janë shkatruese, duke përfshirë edhe varfërinë, diskriminimin, stigmën. Por me të gjitha këto probleme që u përmendëm, në saje të kontrollit të tuberkulozit, situata epidemiologjike në fund të shekullit të kaluar dhe në botë është fjala dhe në fillim të këtij shekulli ka një përmirësim të ndjeshëm. Edhe në Kosovë, në sajt të programit kombëtar të kontrollit të tuberkulozit, në kuadër të Ministrisë së Shëndetësisë, situata epidemiologjike ka një rënje të ndjeshme. Por tuberkulozi ka raste, unë e thash fatkeqësisht kemi raste edhe në Kosovë, të cilat ndoshta me vetëdijsimin pak më të lartë, sepse vit pas viti e kemi trajtuar edhe nëpër media dhe në emisione të shumta për të vetëdijsuar qytetarët më shumë. Unë e thash që është ky dispanser i cili ndoshta një pikë e vogël, por një ndihmëse e madhe për qytetarët, sidomos për krye qytetasit. Ndoshta nuk e di sa vite keni që punoni në dispanser zonja Bukurie, por a mund të na tregoni çfarë shërbime ofrohen aty? Unë jam motër përgjithëse në dispanserin antituberkular, punoj që 31 vite në dispanserin antituberkular. Për të punuar në dispanser antituberkular është një punë me plot angazhime, sfida, po kemi një kolektiv të trajnuar mirë, të përkushtuar për të punuar me këta pacientë të cilët janë smur nga tuberkulozi. Dispanserin antituberkular, porta e parë, po sa 2 pacienti jemi ne infermierët, mas pari pacienti po sa të vjen
ja marrëm anamnezën e shkurt orientuse, ja hapëm kartelën shëndetësore, e bëjmë triazhim edhe evidencën elektronike, bëjmë triazhimin dhe përgatitim për ordinancë për me shku të mjeku. Po sa pacienti vizitohet të mjeku, atëherë aty e kem rentgenin, e kem laboratorin, e kem dhomën e trajnimeve dhe sporteli, e bën rentgenin e mushkrive, mandej BK ose sputumi ose qysh dyshohet, bëhet laborator, bëhet sputumi direkt, edhe mirët edhe mostra e dërgojmë në Institutin Kombëtar Shëndetësirë, ajo mbillet Levenshtajni dhe Gjen Eksperti, mandej PPD-n nëse e kërkon edhe mjeku është një test që jepet në lëkur, dhe posa të kompletohet pacienti, mjeku e uzon tash për klinikën e pulmologjisë, atje vazhdon trajtimin sa varet tash prej stadit smundjes qysh tek, po sa të lirohen nga klinika, ai vjen prap kthehen te na, ne dhe vazhdojmë fazën e vazhdimësisë mjekimit të trajtimit të pacientit me tuberkulozë. Aty jeni dy doktoresha, nëse s'ka bëj, dy doktoresha mjeke familjare, të cilat mirën e me këto raste. Apo doktoresha Rita? A ka raste shumë? Thash edhe me heret, falë programit të suksesshëm kombëtar të kontrollit të tuberkulozit në kuadër të Ministrisë së Shëndetësisë dhe bashkëpunimit të vazhdueshëm me specialist pulmolog të qendrës klinike universitare të Kosovës, si dhe dispanzeri antituberkular që është në përkraje dhe mbështetje të vazhdueshme të qendrës kryesore të mjekësisë familjare, është një rënje ndjeshme e incidencës apo numrit të rasteve të reja të tuberkulozit. Ndërkohë, këta pacientë të cilët vinë në këtë dispanser, a vinë me simptoma që dyshojnë, vinë që i dërgojnë ndonjë mjek familjar tjetër? Po, tuberkulozin e moshkri është burimi më rëndësishëm i infeksionit dhe përhapet kur një i smur me tuberkulozë pulmonar kolitet të shtit, flet apo këndon. Dhe është vlen të përmendem që zakonisht 4 deri në 6 javë pas këtij infektimi ndodh një reagim imunitar. Dhe të persona që kanë një imunitet të zhvilluar, ata i eliminojnë në tërësi të gjitha këto bacile. Dhe ata do të kenë një test negativ të tuberkulozit të lëkurës që është PPD testi. Mirë po, të shumica ndodh që disa nga këto bacile të mbesin të fjetura. Dhe ajo vërtetohet me infeksion të mshefur apo latent tuberkular, që vetëm ja shenjë të këta pacient është vetëm testi i lëkurës tuberkulozit PPD testi pozitiv. Ata nuk kanë as simptome, nuk janë të smur dhe nuk janë infektiv për rrethin. Dhe vlerësohet se rreth 1/3 popullatës në botë, apo 2 milion njerëz, janë me infeksion të mshefur apo latent të tuberkulozit. Mirë po, 90% prej tyre nuk zhvillojnë kur smundje. Vetëm 10% mund të zhvillojnë smundje nëse bie imuniteti për ndonjë arsye tjetër. Mirë po, në momentin kur sistemi imunitar nuk mund të mbajnë në kontroll bacilet, ato shumohen shumë shpejt dhe vjen deri te manifestimi i smundjes. Dhe kjo zakonisht ndodh disa javë pas infektimit. Në simptomet e para, zakonisht simptomet e para manifestohen me kollitje afatgjate. Shumë se 3 javë. Mbi 3 javë, po. Të doktoresha. Po, mbi 2 deri në 3 javë. Pastaj kanë lodhje. Karakterizohet kolithat apo me Kolithat, sekret? pastaj me sekret, ndin lodhje, mungesë apetiti, humbje peshe, zbe, janë të zbet, thjesht ndihen të smur. Temperaturë, zakonisht. Frymarrje vështirësuar dhe zakonisht thjesht ndihen të smur. Dhe është karakteristike që vlen të përmendim që tuberkulozi duhet të diferencohet patjetër edhe nga smundje tjera të traktit respirator që përhapen përmes ajrit, duke filluar nga gripi, që është një infeksion viral, ku zakonisht këtu është trajtimi simptomatik dhe zgjat 7 deri në 10 ditë, mirë po ai manifestohet me kollitje të shtitje, mirë po ndikon edhe imuniteti. Pastaj situata aktuale me pandemin COVID-19 që dhe është mjaft sfiduese të diferencohet, pasi që edhe kjo manifestohet me shfaqje të papritur të simptomeve, duke filluar nga temperatura, kollitja, ethe, mungesa shijes, nuhatjes,
Kështu që është shumë më rëndësi që çdo simptom të mirret me seriozitet të plotë, pasi që thelbi kryesor i zbulimit të sëmundjes së tuberkulozit është zbulimi i saj me kohë, ku edhe institucionet e kujdesit parësor shëndetësor janë, të themi ashtu, janë ideale, institucione ideale për të mbajtur nën kontroll sëmundjen e tuberkulozit. Një pacient i sëmurë me tuberkuloz pulmonar aktiv mund të infektoj 10 deri në 15 persona të shëndetshëm. Kështu që kujdesi parësor shëndetësor, si hallka e parë e kontaktit, si për individet, familjen dhe komunitetin, në momentin që ndeshet me pacient me simptome të tilla, ata patjetër duhet t'i referojnë në qendret diagnostike, trajtuese, ku ofrojnë shërbimet e specializuara përkatëse për diagnostifikim. Aktualisht, kujdesi parësor shëndetësor i këta pacient me simptome të dyshimta që sugjerojnë për sëmundjet e tuberkulozit i referon në dispanzerin antituberkular, pranë qendrës kryesore të mjekësisë familjare në komunën e Prishtinës. Me që e përmendi pak më herët edhe infermiera që tha që janë pothuajse të gjitha shërbimet e nevojshme për diagnostikim të kësaj sëmundje, po mandej edhe për menaxhim pas trajtimit esencial. Po a vinë, a kanë atë sensin e të përcjellurit sëmundjes, për shembull kur dalin prej klinikës, ndihen më mirë, vinë me vazhdu shërimin, trajtimin? Po na i kemë evidentet, i kemë protokollet, kemë bashkëpunim të jashtëzakonshëm me klinikën e pulmologjisë. Pacienti po sa klirohet prej klinikës, vjen me pleqëshe, referohet edhe një lloj skede është apo e mjekimit, me thonë si lloj letër njoftimi i pacientit derisa trajtohet, vinte na, po sa të vinte na, ne e marrim një lloj edhe një lloj trajtimi me ta, një lloj këshillimi me ta, mi pru anëtarët e familjes për punimin e kontakti është shumë e rëndësishme të smundit me tuberkulozë, se me përpunim të kontaktit kuptojmë parandalim i tuberkulozit, zbulim i infeksionit, i burimit të infeksionit, edhe shumë e rëndësi është që mos më përhap smundja e tuberkulozit, i thirrëm anëtarët e familjes të smundit, i thirrëm nëse ka nevojë punon njësi organizata ndryshme, shkolla qerdhe, edhe vinë ne i testojmë, është edhe terapia që jepet falas edhe për këta testumit, nëse kanë nevojë për infeksionin latent, ata nuk janë të sëmurë, po janë të infektuar. Jo bartës, të më thonë. Jo bartës të infeksionit nuk janë, anëtarët e familjes, edhe i këshillojmë që terapin do të marrë me kohë, me rregull. Terapi nuk guxon me ndërprej asnjë ditë pacienti, varet sa mjeku specialisti pulmologu ja ka shru 6 deri në 9 muaj. Nëse na veç edhe i kontrollojmë nëse pacienti nuk vjen një ditë 2 ose ka harru ose ka ndërprej ose çka do që ka ndodhur me pacientin, i kemi informatat e pacientit edhe e thirrëm, po. Nëse nuk vjen pacienti, nuk mundet, e kemi transportin, e kemi transportin edhe shkojmë në shtëpi edhe i testojmë, nëse hezitojnë, ose nuk mujnë, ose nuk i kanë kushtet, shkojmë, jem ekipa që shkojmë edhe në shtëpi, ose në shkollë, ose kudo, i testojmë familjarët, ja japëm terapin, edhe terapin e kanë falas, sëmundja është të shëruar. Kjo vlen për Prishtinë, për gjithë... Për Prishtinë edhe rajonin e Prishtinës, për rrethin Prishtinës, edhe e kemi edhe regionin doktorish Podujevën edhe Lipjanin, ashtu miret Prishtina me region Podujevës edhe Lipjanit. Po, ndërkohë, po du me kësi prapë të kjo pjesa se ishim duke folur për simptomat edhe për smundje në përgjithësi, duke marrë parasysh që ngjason edhe me ftoje të zakonshme, edhe me gripa të zakonshme, por edhe me COVID-19, sepse kanë simptomat të përbashkëta. A keni pas gjatë kësaj periudhe ndoshta një përzierje të simptomave që mi ka vështirësuar edhe më shumë në diagnostikim? Po, me të vërtet na jemi përjetu një situatë të rëndë, ashtu të themi, të pandemisë, edhe vje pacienti që ka kalu tuberkulozin, edhe normal është ajo shqetësimi, ajo brenga. Shka nëse edhe Covid-i. Po, kështu që çdo herë jemi gatishmëri se me të vërtet është shumë sfiduse për të bërë edhe diferencimin, edhe diagnostifikimin, pasi që trajtimi i tuberkulozit është mjaft i gjatë.
Dhe kështu që tek smundja e tuberkulozit me njëherë pas 2 jave, ata nuk janë më infekcios dhe ndihen mirë. Do të thonë mas 2 jave nuk janë bartës më. Po, masi të fillojnë ndërhyjt çdo të doktoresha, masi të fillojnë terapinë me rregull 2 javë ditë, mas 2 javë ditë nuk janë të rrezikshëm për rrethin. Jo. Këto është mirë me ditë që mund t'i paragjykojnë. 2 javë ditë si të fillon me pi terapinë me rregull, mas 2 javë nuk është më i rrezikshëm për rrethin. Si shtatë edhe infermierja Bukurie, është vërtet se me të vërtet është i organizuar mjaft mirë si shërbimet, ashtu dhe trajtimi është falas, shërbimet për diagnostifikim janë falas, dhe me plot mirëkuptim, me plot bashkëpunim me këta pacient, pasi gjithmonë duke ruajtur dhe konfidencialitetin, duhet t'ju tregojmë se tuberkulozi është smundje shërueshme dhe secili nga ne mund të smuret pasi që bartet përmes arit. Mirë po është shumë rëndësishme zbulimi me kohë, si dhe trajtimi me kohë, e cila njëjtën kohë dhe bën edhe ndikon edhe në zvoglimin e incidencës apo numrin e rasteve të reja. Përveç kësaj, rëndësi e veçantë është edhe suksesi i trajtimit, çka do të thotë që duhet një bashkëpunim shumë i ngushtë, që me një ekip të mrekullueshëm ne së bashku me infermierët t'i stimulojmë, t'i motivojmë pacientët që të marrin trajtimin deri në fund. Dhe këtu kisha dashur të përmend edhe krijimin e strategjisë DOTS, që është një mbikëqyrje direkte e vëzhguar e terapisë, së bashku me mbikëqyrjen direkte të shërbimeve të kontrollit të tuberkulozit. Çka do të thotë që mbikëqyren këta pacient, që edhe infermiera Bukurie din që në momentin që ndërpritet me njëherë lajmërohen për ndonjë ndërprerje, vonesë, ndonjë komplikacion, si dhe rëndësishme është aderenca, çka do të thotë që ata duhet të kenë një aderencë, një qasje në trajtim, që është e nevojshme, duhet edhe të ndryshojnë ndonjë sjellje në mënyrë që patjetër t'ju përshtaten trajtimit, si dhe të vjen deri te përfundimi i trajtimit me kohë. Gjë që rezulton në shërimin e plotë të këtyre të smurve me tuberkulozë. Ndërkohë, me siguri edhe tuberkulozi, sikur shumica prej smundjeve i kanë ato stadie të zhvillimit që nëse nuk i mjekojmë me kohë mund të avancohen shumë. A ka një stad të tillë kur me të vërtetë jeta jonë rrezikohet? Po, theksova që vendimtare është shërimi i plotë dhe përfundimi i terapisë. Sepse në momentin nëse për ato duhet patjetër t'i motivojmë. Gjithashtu e din edhe infermiera Bukurie në dispanzer ipen edhe shërbime mbështetëse, pako që ju japin. Pako ushqimore, higjienike, kur vjen ta me pacienti terapin, e motivon se duke ju falendëruar Ministrisë Shëndetësisë, Fondit Global, organizatave CDF, IKEA, ato na furnizojnë me pako ushqimore dhe higjienike, çdo pacient që është i smur me tuberkulozë, nikosisht edhe barnat i japëm edhe ju japëm pako, dhe që është shumë e rëndësi pacienti me ardhë me kohë, sa t'i sheh këto simptome që i përmeni doktoresha Arje. Në momentin që ndërpritet terapia, atëherë vjen deri te shfaqja komplikimeve. Çka do të thotë, atëherë është shumë problematike kjo, për shkak se bacilet e tuberkulozit bëhen rezistente ndaj këtyre barnave antituberkular dhe vjen deri te zhvillimi i tuberkulozit rezistent. Dhe mandej mjekimi është më i zgjatur, ndodh që mund të zgjasë nga 9 muaj deri 20 muaj dhe paraqitet me shumë efekte anësore. Kështu që me të vërtetë duhet një bashkëpunim i mirë, i sinqert, të gjithë këtyre të smurve me tuberkulozë. Ndërkohë, të gjitha personat të smur me tuberkulozë, të cilat tashmë janë shëruar, a mund të rrezikojnë diçka që t'ju përsëritet? Theksova raste shumë tralla, zakonisht nëse terapia nuk është marrë si duhet. Po edhe mas disa viteve, për shembull. Raste shumë tralla janë ato, për shkak që terapia është efikase, falas. Gjithashtu duhet të përmendim, siç tha infermiera Bukurie më herët, sa i përket përpunimit të kontaktit, është shumë rëndësi që me një dashamirësi t'ju treguohet këtyre pacientëve që duhet patjetër që të bëhet kontrollimi i familjes dhe përpunimi i kontaktit. Dhe zakonisht rreziku i infektimit me këta pacient me tuberkulozë varet edhe nga periudha apo koha që ka kaluar personi me një pacient të smur me tuberkulozë, ku sa më e madhe që jetë, sa më i afërt dhe më i zgjatur që të jetë kontakti me këta persona, aq më e madhe është mundësia e infektimit. Në anën tjetër ka rëndësi edhe vëllimi i ajrit që ndahet hapësira me këta persona
që zakonisht ata janë më të rrezikuar në ambiente të mbyllura, por ato preferohet çdo herë ventilimi i mirë, aerosja dhomes, në anën tjetër edhe drita e diellit drejt për drejt mund të mbys bacilet e tuberkulozit. Domethënë për ndalimin e kësaj sëmundje ndikon së pari vetë pacienti me simptome që dëshon, duhet të lajmërohet sa më parë te mjeku, mandej përmirësimi i kushteve të jetës, aerosja dhomes. A kemi pas, doktoresh, gjatë këtij viti pandemik raste të cilat kanë qenë duke u trajtuar nga tuberkulozi dhe ndërkohë janë prekur nga COVID-19 njëkohësisht? Po, kemi pasur një numër... Si ka shku ecuria atyre? Mirë shumë, në bashkëpunim çdo herë me specialistët pulmolog të qendrës klinike universitare të Kosovës, që kemi një bashkëpunim të ngushtë, të vazhdueshëm, dhe e theksova edhe më herët në kuadër të programit kombëtar të kontrollit të tuberkulozit që është pranë në kuadër të Ministrisë së Shëndetësisë, si dhe me përkrahjen e vazhdueshme dhe mbështetjen e vazhdueshme nga ana e menaxhmentit të qendrës kryesore të mjekësisë familjare. Ndërkohë, me që e përmendet disa herë që terapinë kanë gratis dhe duhet thjesht ata krejt çka duhet me bëjë është të trajtohen ashtu siç udhëzohen. Këta familjarët e tyre, se ne me ende vend duke u modernizuar dhe duke kuptuar shumë strategji të ndryshme edhe shëndetësore në këtë rast, edhe tuberkulozin ndër vite ka qenë si sëmundje paragjykuese, nëse mund të them se s'po gjej shprehje tjetër. Familjarët, sa janë bashkëpunues në këtë rast me arë me pacientin? Shumë mirë këtë pyetje dhe këtë krahasim që e bëne. Unë tash marrë, masi punoj që një kohë gjatë në dispanser, përpara ka qenë mentaliteti i njerëzve, popullatës, qysh me thanë është i smut për tuberkuloze, për shprejna pak ma... Kështu ka qenë realiteti. Po, edhe kër i ke thonë mi pru antarë të familjes nuk ka në shprejë, edhe kër i ke thonë do është me pi terapin, i ka orë shumë e ranë, kër ja ke mjeku, kër ja ka prezentu të smundjen që je i smur kështu e ka diagnostifiku, mirë po tashti me ko, ka ndryshu shumë gjanat, pacienti nëse tërkohet në klinik, është i shtrim në klinik, ende pa dojë për klinike, bëjnë vrapkit pa të familjarët edhe kolegët, ose dikush kush ka dëgju, jenë arë për më testu, se kemë familjarin shtrit, mirë po na i kemë ato uzimet e tona, derisa del familjarit, derisa të na vjen me fletshim, ta manë diagnoza prej pulmologve, mande i thirom, ka ndodhë kemë shku në për shkolla, në për qerë dhe furra, mës t'i përmenin njësi, veç kjo është shumë me rëndësi për punimi kontaktit pacientit. Se automatikisht e ndalë për hapjen e smundjes, e parandalan, edhe më nëshme gjetë edhe burimin e infekcionit. Do shta për para ka njëtu edhe në bashkësi, numri i familjarve ka qenë më i madhë, ambientet kanë qenë më të vogla, një ambiente kanë ndosë disa persona, ka arë në një që ka qenë shumë i smut, ka arë më të mjeku, është diagnostifiku, mirë po na burimin e infekcionit, kena gjetë për njët më shumë që ka pas në shpejaj, nuk ka shku të mjeku edhe burimin e infekcionit e ka pas në shtëpi. Kështu që pacientat janë matë vetëdjesun tash. Rreth kësaj smundje. Doktoresh, është shumë rëndësishme për gjitha ata qytetarë që dëshirojmë të informojmë sakt rreth kësaj smundje, nëse nuk janë duke u trajtuar. Deri momentin kur e bëjnë 2 javë prej trajtimit, domethënë janë bartës. Nëse janë me tuberkulozë nuk e dinë ose e kanë injoru, ata janë bartës gjatë gjithë kohës. Po, e vërtet i përmenda simptomet, i përmenda që ai thjesht ndjehet i smur, edhe kërkon ndihmën të mjeku, do me thonë në qendrën më të afërt të mjekësisë familjare. Dhe në momentin që dëshon mjeku familjar, me njëherë ose drejt për drejt mund të vijë në dispanzerin antituberkular, ku ofron të gjitha shërbimet dhe bëhet diagnostifikimi dhe trajtimi deri në përfundim. Ndërkohë, pastaj mund të bëjnë jetë normale. Normale se shërohet. Tuberkulozi është vërtet që është se cilin nga ne mund të smuremi, mirë po është sëmundje që shërohet plotësisht. Do me thonë, dhe roli vendimtar është përfundimi i terapisë deri në fund. Do me thonë të mirët me rregull deri në shërimin e plotë të tuberkulozit. Në dispanzer bëhet edhe monitorimi i pacientit, dhe kjo ka një rëndësi shumë të madhe. Bëhet monitorimi, e përmendi infermiera bukurie, laboratori përkatës ku bëhet mikroskopia direkte e pshtymës, të gjithë testohen për HIV,
pastaj bëhet edhe bartja transportimi i mostrave për gjinë ekspert, që është një test i shpejt molekular që është i rekomanduar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe bën diagnostifikimin e shpejt të mikobakterit të tuberkulozit brenda 2 orëve, si dhe rezistencën në barna. Çka do të thonë thjesht është smundje shërueshme, secili nga ne mund të smuremi. Çfarë pasoja lën, për shembull, nëse e dim, po e marr një shembull pak për me qetësu edhe për qytetarët, të gjithë ne që kemi kaluar COVID-19, nuk është që mbaron 2 javësh dhe je super mirë, të gjithë kemi o një koll ose një dhimbje shpine, o kemi diçka ende të bartur. Tuberkulozi, a na lën diçka të tillë? Tuberkulozi është smundje shërueshme. Falë, është e vërtetë që është një numër i madh i mirën 4 antituberkulor. Do të thonë që zakonisht faza intensive janë 11 tableta në kombinim të 4 antituberkularëve kundër bacilit të tuberkulozit. Dhe kjo zgjat 2 muaj. Mandej është faza e vazhdimësisë 4 muaj, kur vjen në momentin që bëhet konvertimi i sputumit nga pozitiv në negativ, atëherë është faza, mirë, por nuk është të thonë që të gjithë të jenë të diagnostifikuar bakteriologjikisht pozitiv. Atëherë bëhet faza vazhdimësisë, që do të thotë trajtimi është i gjatë, 4 muaj. Gjithsej 6 muaj të tuberkulozet e diagnostifikuar pulmonar, mirë po pavarësisht nga kategorizimi i smundjes edhe skema e mjekimit mund të ndryshojë. Kështu që smundja është e shërueshme e falë terapisë efikase. Ndërhyj që të pasi të kryen terapin, komplet 6 mujor, 9 mujor, kontrolla e parë bëhet mas 2 mujve, e dyta mas 6 mujve, edhe kontrolla e fundit bëhet pas 1 vjeti. Dhe me thëmë pas 1 vjeti, edhe pas krymjes terapisë, për pas 1 vjeti, a i plotësisht është i shërum, edhe normal e përcjellëm, se që të ndërhyj e kem një kartotek aty, si me thonë, ose një thesart kartotekës, 5-60 vjeqare është ajo kartotek. Që e mbani historinë e Po pacientëve. rruhet konfidencialiteti i pacientëve, rruhet privatësia, nuk ka qasje askush nga jashtë në ato dhënat pacientit, kështu që Kjo është shumë e mirë. Shumë e mirë është për pacientin. Gjithashtu është më rëndësi të cekim se zakonisht monitorimi i pacientit bëhet edhe në dispanzer, është edhe kabineti i radiografisë ku bëhet rëngjeni i gjoksit. Çka do të thotë që ajo ka rëndësi shumë të madhe, pasi që 80 deri në 85% rasteve me tuberkuloz janë tuberkuloz pulmonar, që është edhe burimi kryesor i infeksionit. Kështu që vrehet përmirësimi në radiografi. Në anën tjetër, tuberkulozi mund të prekë cilën do pjesë, mund të transportohet edhe në pjesë tjera të organizmit. Dhe llogaritet në botë 20 deri në 25% në rastet me të manifestuar si tuberkuloz jashtë mushkrive apo ekstrapulmonar. Ai mund të përfshi pleurën, mund të përfshi nyjet, eshtrat, meningjet, abdomenin, traktin urogenital, veshkat dhe për fat është smundje e shërueshme. Fati mirë është që është smundje e shërueshme, por fat në këtë duhet kemi nëse bashkëpunojmë këtë rast me gjitha këshillat, sepse mund të jemi më gjatë bartës nëse nuk trajtohemi si duhet. Sepse dëmtojmë jo vetëm veten këtë rast, por edhe rrethin edhe familjarët. Qëllimi kryesor i kontrollit të tuberkulozit është ulja e incidencës, domethënë numrit të rasteve të reja, si dhe të arrihet një nivel i lartë i suksesit të trajtimit. Më la përshtypje më herët kur ishe duke folë për kategorizimin e smundjes së tuberkulozit, për gjithë ata shikues ndoshta të cilët kanë nevojë me ditë më shumë për to, a mundesh më na tregu cilat janë ato kategorizime të tuberkulozit? Po, përmenda tuberkulozi pulmonar, ekstra tuberkulozi që i prek mushkrit, që është burimi kryesori infeksionit, dhe 80 deri në 85%, si dhe tuberkulozi jashtë mushkrive, që i prek organet tjera, dhe është karakteristikë se edhe këtu simptomet e përgjithshme mund të manifestohen me lodhje, mungesë apetiti, temperaturë, dhe është karakteristike të dhembja apo ajtja në vendin ku lokalizohet tuberkulozi. Për shembull të tuberkulozi gjandrave, ka skuqje, dhembje, dhe këtu normal përfshihet një ekip multidisciplinar përveç pulmonologëve edhe. Cili është më i rrezikshëm? Cili kategori nëse mund ta them? Po, tuberkulozi pulmonar është më infektues. Mirë po. Po për personin në fjalë? Më vështirë i trajtueshëm nëse mund të them. Më gjatë është trajtimit e tuberkulozit jashtë
pulmonare, jashtë mushkrive, se aty edhe kërkohet konfirmimi histologjik në disa raste. Kështu që tuberkulozi e mushkrit janë organ vital, janë organ i ndihshëm edhe është burimi është më i përhapur, më infektues. Po prapë se prapë fal terapisë falas nga Ministria e Shëndetësisë, me të vërtetë tuberkulozi është smundje shërueshme, edhe për fat të mirë, fatmirësisht edhe në Kosovë është i shërueshëm dhe i trajtueshëm. Doktoresh, nga përvoja juaj që keni në këtë dispanser, çfarë mosha kryesisht preken më shumë në Kosovë nga tuberkulozi? Ka mosha të mesme, mosha të vjetra, raste shumë të ralla dhe fëmijë, po kryesisht mosha të mesme, ashtu të vjetra. Ndërkohë, si konsiderohet? Është trashëguese? Jo, nuk është trashëguese. Se cilin nga ne mund të smurin nga kjo smundje. Vetëm mund të infektohemi nga personin infektues që është. Se cilin nga ne mund të smuremi bartët përmes ajrit. Ndërkohë, shumë është interesant për ata që nuk e din këtë dispanseri të cilin punoni tash sa vite dhe kanë gjitha ato shërbime që i përmende përveç në qendër, gjithashtu edhe në ekipen mobile, që është një informacion shumë i rëndësishëm për shtetarët e Prishtinës të cilët nuk e kanë ditë dhe jo vetëm Prishtinës, por edhe regionit që e përmende. Ku gjendet ose në cilën pjesë të qendrës kryesorit familjar për ata që se din? Tuberkular gjendet në qendër Prishtinës, është pranë QKMF-s kryesore në Prishtinë, është vinë mundët kush dënë, kush i ndin këto simptome, që i përmend edhe doktoresha Arjeta. Kemi me i përmend tash prapë edhe njëherë simptomet. Humbje peshe, humbje oreksi, temperaturë, kallë më shumë se 3 javë. Kush i ka këto simptome, lirisht nëse heziton të lajmërohet e mjeku familjar, lirisht mundët të vijet e na pa uzim, pa azhen. Pa uzim. Mujnë kontrola është falas, e përpunojnë pacientin, doktoresha Atjana. A shërbim 24 orësh? Jo, me qenë se është me smundje të gjitëse, rrezikshmëria e lartë, edhe radiologjia është aty, punojmë deri në orën 9, është radiologjia, laboratori, mjekët, ordinancat, banat, gjithaja. Prej orës 7 deri në orën 9. 7 mëngjes deri në orën 1 mund të vinë qytetarët të marrin këto shërbime. Po, mund të vinë të qytetarët, kush i ka, kush i ndin këto simptome, lirisht mund të vi, nëse heziton prapë mendova me shku te mjeku familjar, mund të vite na drejt edhe. Po, doktoresh, është shumë e rëndësishme kjo pjesa e bashkëpunimit edhe të mjekëve familjar tjerë, ju jeni vetë edhe mjekë familjare, thatë që është zinxhiri i fortë bashkëpunimi me pacientin edhe pulmologun, por në këtë rast edhe me kolegë tuaj mjekë familjarë është shumë e rëndësishme, se ata nashta tentojnë me shëru si grip zakonshëm një herë, 2 javë, 3, a ka raste kur mund vonohemi pak për trajtim të tuberkulozit? Tash falë edukimit vazhdueshëm profesional, falë trajnimeve, me të vërtetë është thashë të meret është sfiduese, mirë po arrin që të bëhet zbulimi i saj me kohë. Në anën tjetër edhe një rentgen abnormal, do të thonë, në anën tjetër është më rëndësi përveç simptomeve gjatë marrjes së historisë së pacientit, të pyetet pacienti, pasi që kjo zgjat, të pyetet a ka qenë në kontakt me ndonjë të smur me tuberkulozë, ose nëse ka pas pacienti në të kaluarën është trajtuar për tuberkulozë. Do më thonë shumë ka rëndësi edhe gjatë marrjes së historisë mjekësore dhe këto të thanëna. Rrugët, kartoteka, rrugët, në krash kartela 5-60 vjeçare i kemi aty, është aman i thesar i kartotekës edhe nashta mujmë i falenderu për shfrytëzoj rastin për i pulmologëve që kanë qenë para neve, aty 4 pulmologë edhe na kanë lënë një thesart një hurive, shumë. Që ta shëtutje na edhe na e vazhdojnë punën se ka nevoj popullata për këtë lloj smundje. Me u informu, me u vëdisu edhe me e di se sa e rëndësishme është trajtimi nëse nuk të shërojmë ta transmetojmë tek të tjerët. Njësoj si që ruhemi nga Covid-it, njësoj duhet ruhemi edhe nga tuberkulozi, edhe nga smundje tjera që janë infeksione gjitëse. Doktoresh, të kjo pjesa e të trajtuarit të tuberkulozit, nga përvoja juaj tash sa vite aty, a ka rastet kur vinë infeksionet në fjalë? A kemi shpëtuar familjarët, a kemi pasur kujdes të familjarëve, a ka ndodhur që shpesh numri i madh i asaj familje janë trajtuar njëkohësisht me tuberkulozë? Për fat të mirë, po them në bashkëpunim me infermierët e mrekullueshëm, kemi një qasje te këta pacientë smur
Mirë po tash aq shumë janë vetësu që edhe ata më njëherë i sjellin anëtarët e familjes, ata që kanë qenë në kontakt të ngushtë dhe bëhet testimi përmes PPD testit, që është një test i tuberkulozit në lëkurë. Dhe pastaj pas 48 deri në 72 orë lajmërohet pacienti për të matur dhe vlerësuar. Dhe zakonisht është neve na intereson me matja bëhet është një fushë e dendur dhe ngritur dhe baza e leximit konsiderohet ajo pjesë dhe janë milimetrat e caktuara kur konsiderohet pozitiv. Rëndësi kanë edhe themi kush është më i rrezikun. Zakonisht më rrezik të lartë janë ata që janë në kontakt të afërt dhe të vazhdueshëm. Për shembull bashkëshortet, fëmijët. Po, rrezik më të rrezikun janë edhe ata që kanë një imunitet të dobësuar, ata që marrin trajtohen me citostatik, rezatim, kanë diabet. Mandej në rrezik të lartë janë edhe përdoruesit e drogave, substancave narkotike, mandej duanpirësit aktiv. Kështu që edhe këtu ka rëndësi kush është në rrezik të lartë për të zhvilluar me tutje tuberkulozë si sëmundje aktive. Dhe në momentin që domethënë konsiderohen si pozitiv gjatë matjes së PPD testit, atëherë bëhen ekzaminime plotësuese, kërkohet një analizë këlbazës, një radiografi e gjoksit, bëhet vlerësimi simptomeve, si dhe jepet një terapi profilaktike që të mos vi deri te zhvillimi që është një numër më i vogël i banave, të mos vi deri te zhvillimi i sëmundjes aktive. A kemi raste të grave shtatzana që preken me tuberkulozë? As ke pas nështë deri tash? Të them drejtën, po dhe ajo duhet të trajtohet. Nuk ndërpritesh shtatzania. Jo. Terapia nuk është e dëmshme për shtatzanin, terapia e tuberkulozit. Po, më i dëmshëm është nëse nuk mjekohet tuberkulozi. Terapia duhet mirët patjetër. Duhet të mirët patjetër. Ndërkohë përmendet që kemi pas disa raste edhe të fëmijëve. Është një numër shumë i vogël, është një numër shumë i vogël për fat të mirë. Dhe zakonisht ata kanë qenë kontakti ngushtë me familjarët e tyre, kanë marrë ndoshta prej prindërve ose prej. Tash ka rëndësi të madhe, pra edhe imuniteti, edhe do më thonë përmendëm ma herët ventilimi mirë, pa tjetër këtyre pacientëve të pësuar me tuberkulozë, vazhdimisht duhet të bëhet aerosja e dhomës. Në rastet kur ekipa mobile dispanserit shkon nëpër shtëpi, i testoni me të gjitha llojet të testeve që i përmende, apo janë ato primare njëherë për me jap sinjalet e Jo, parë? nëse ka ndodhur që kemi shkuar në shtëpi tikon, e kem bërë testin e PPD-s. PPD, dhe me thonë në testin e PPD-s në shtëpi, mandej... Ai mjafton si përgjigje për orientim? Ai një ndër pikave diagnostifikuese është edhe PPD-ja. Edhe në varët, mandej mas 72 orëve që ceki doktoresha Ariet, ose kem shku i kem bledzu, mandej prapë në shtëpi kem shku i kem bledzu, edhe kush ka dalë pozitiv e kemi thirë urgent me ardhë, me po këtë trajtimin e më të tjeshëm, edhe barnat ka ndodhi që i kem qua edhe në shtëpi, barnat, veç për mos me ndërprej terapin, se ka kur punojsh me pacienta me palki. Ka normal. Edhe jo i pi, jo si pi, jo i marë, jo si marë, edhe kështu që këto trajnimet na kanë ndihmu shumë, sidomos pas luftës, kem pas trajnime në stop, veç me rëndësi është barnat më marë me kohë edhe me rregull. Po. Doktoresh, të po mundohem me spjegur kështu më në mënyrën më tjerësun për qytetarët të cilët ndoshta momentalisht mund me i tinglu simptomat të ngjashme edhe ndoshta me ardhur pak më shumë. Ti përmendim edhe një herë për gjithë ata pacient se nuk dëshirojmë të krijojmë panik, por prapë se prapë nuk dëshirojmë as të mshefim ato, është mirë të dinë të orientohemi saktë. Po, kollitje afatgjate, mbi 2-3 javë. Me sekret ose pa sekret s'ka rëndësi. Mund të jetë kolli thot, mandej produktiv, do më thonë me këlbazë. Pacienti nuk ndihet mirë, ka zbehje, ka lodhje, ka mungesë apetiti, humbje peshe, të pashpjegueshme është dhëmbje gjoksi, frymëzanie. Djersitje natën është shumë rëndësi edhe në netet e ftofta, djersitje gjatë natës. Pastaj në fazat e vonshme mund të vijë edhe deri te nxjerrja gjatë kollitjes me pshtyp edhe e gjakut. Kjo është një fazë pak më zhvilluese. Në fazat më të vonshme. Kështu që
thjesht ai kërkon ndihmë, fillon të trajtohet, lajmërohet, pra kujdesin parsor, po i ceka me herë diagnoza diferenciale, do me thonë hynë diagnozë diferenciale me smundje tjera të traktit respirator që bartën përmes ajrit. Mirë po kjo zgjatë edhe atëherë që është dyshimi, edhe me të vërtet kujdesi parsor shëndetësor bën identifikimin duke i dërgu, duke i referu në qendrën diagnostike trajtuese në dispanser për të vazhduar me tutje diagnostifikimin e tyre dhe trajtimin, bashkëpunim me specialistët pulmolog. Po, pulmolog në klinikën e pulmologjisë në ÇKUK, të cilët, sidomos gjatë këtij viti pandemik, kanë bërë një punë fantastike, 24 orëshe me të gjithë rastet Covid, madje unë kam shku, kam pas mundësinë edhe me pa gjendje jo shumë të mira, duke mos pas vend për pacienta, por megjithatë nuk janë dorëzuar, dhe kur përkundër kësaj janë marrë edhe me smundje tjera, të cilat i përkasin sistemit pikërisht të organit mushkërisë, një ndër organet më të atakuara që ka qenë gjatë këtij viti pandemik. Për me e qetësu edhe një herë edhe më shumë situatën, personat të cilët janë në këtë stadin e fundit të zhvillimit kur gjakosin nga kolitja, kanë një tjetër trajtim, ata ndalen të hospitalizohen, që ndodh me ta? Po, me rregull duhet të hospitalizohen, edhe ashtu është duhet të hospitalizohen, zakonisht kozgjat janë varet nga rikthimi i gjendjes normale. Po, sidomos 2-3 javë të para nëse veç ka fillu në atë stadin që sekret me gjak, atëre... Këta janë edhe të konfirmun përmes mikroskopisë trishës direkte të pështymes. Janë pozitiv, që ka do të thot ka numër më të madh të bacileve, janë edhe më infektues dhe janë të konfirmuar. Kështu që duhet të përcillet gjendja atyre deri në momentin e konvertimit të sputumit nga pozitiv në negativ. Kur edhe konsiderohet që s'janë bartës, pavarësisht që mund të ndihen ende me simptoma, ata bartës nuk janë. Mirë po, është interesante që para disa dite, më njerë sa po ka fillu pacientit të trajtohet, ndihet shumë mirë. Edhe thot ish mrekulli kjo. Është e mundur që unë për 2 javë shumë mirë jam doktoresh. Ish disponu, ditë të vetën shumë mirë. Normal në kontaktin e parë kur është lajmëru, ka qenë shumë i brengosur. Fillon me rrit imuniteti, se merr edhe vitamina njëkohësisht me terapi edhe më njëra i vrehet. E merr veten. Ashtu ende për disa janë pak të shqetësuar, janë pak të tunditur, edhe refuzojnë ta pranojnë realitetin. Sa po të marrin vesh që janë të smur nga tuberkulozi. Mirë po shumë ka rëndësi bashkëpunimi, ka rëndësi ashtu të trajtojnë me plot respekt, me dinjitet, ajo afërsia. Familiarizohesh, dhe me thonë se një kohë gjatë 6 muaj deri në 9 muaj, faktikisht i familiarizohesh me ta, edhe çka do që kanë ankesë, diçka me pas, ata me njerë vrapojnë, do të erdha me bo një kontrol. Si ne mjeket, ashtu dhe infermierët çdoherë i përcjellim, i monitorojnë për ndonjë efekt ansor, që ti raportojnë ato, edhe pse nuk janë tralla për ndonjë komplikim të mundshëm. Edhe kështu që gjithë kjo ka rëndësi dhe në momentin që arrihet ai besimi reciprok, mjek, paciente, infermier, edhe normal edhe puna profesionale ka shumë rezultat. Po, normalisht. Edhe jemi në fund të emisionit, doktoresh, është shumë rëndësishme edhe kujdesi i personelit shëndetësor, sepse kemi vërtetuar sidomos gjatë vitit pandemik që është shumë rëndësishme mbrojtja e juaj, sepse pa juve ne nuk mund të jemi mirë. Sa arrini të mbroni veten nga infeksioni i personave me tuberkulozë? Po normal tash përdorimi i maskave respiratore, mjeteve mbrojtëse, higjienike, përdorimi mandej dispanser është i pajisur edhe me ventilator, ventilim ultraviolet, edhe ajo ka një rëndësi shumë të madhe, mirë po dhe vazhdimisht bëhet ajrosje. Edhe normal paka shumë ndikon edhe të mbahet distanca pasi që prapet përmes ajrit. Ndërkohë, ju jeni infermierët janë në kontakt hala më të afërt me pacientin, sepse duhet të japin terapin, ndoshta gjatë marrjes së analizave, mostrës. A keni pas rast me u infektu infermierën ndonjëherë prej këtyre pacientave? Deri tash jo, nuk kemi infektu asnjë. As dikush prej personelit? Jo, nuk kemi infektu as prej personeli, jemi një personel i vogël, por nikosisht prapë ceki i falenderojmë mjek që kanë punu pneumoftiziolog, edhe menaxherin e ÇKMF-s, çdo herë kemi mbrojtjen
e tyne. Po. Tash kem fillu edhe masat më mbrojtëse shkaku edhe i Po, për shkak Covidit. Covidit. Kështu që deri tash Nuk jeni, unë shpresoj që të mos infektohet kërkush prej se deri sa i smut me tuberkulozë, dhe sa të fol i që 200 bacile. Po. Kur të kollitet i që 3.500, kur të shtitet 4.500 bacile. Gjitha ato shkojnë në ajrin e kur ne let në atë ajrin, në atë pritorën ku kam i prit rezultatin ose analizat ase po dëshira jonë qaj kolektivit të punuse i nevojitet popullatës. Po, pa tjetër. Nevojitet kjo. Një zgjedhje shumë e mirë, por sidomos gjatë kësaj kohe kur klinika pulmologjike është kaq e strëngarkuar. Edhe për ata edhe kanë mendu se është e ndames, se nuk kanë drejt në bashku me asnjë njësi. Me prit pacienti me tuberkulozë dhe pacienti me Covid. Ose pacient tjetër. Ose tjetër pa tuberkulozë. Në diçka tjetër e me prit me pacientin me tuberkulozë. Po, ajo është alama e dëmshme, po. Për fund krejt, doktoresh, unë fillimisht ju falenderoj që keni qenë sot me neve, edhe njëherë e shkon mirë për gjithë qytetarët ta drejtësikim adresën e dispanserit ku është, sepse e thamë është shërbim shtetëror, është institucion shtetëror, ku shërbimet janë falas, terapia është falas, diagnostikimi është falas dhe gjendet në rrugën Femi Aganin, qendër Prishtinës, pranë QKMF-s, kryesorën e Prishtinës. Shumë e lehtë me gjetë, gati të gjithë e dim qendrën kryesore familjare në Prishtinë. Përpara kanë thonë, kur kanë ardhur, kanë thonë ajo e vjetra me oborrin e mirë. E tash është e njëjta është, po qashtu se është edhe në mbrojtje shtetit ajo. Objekti është i vjetër, veç pacientat mos të hezitojnë, marrë nuk është. Absolutisht. Marrë është me lanë smundje me u shpërnda. Marrë është me lanë, në mos t'ju vije qatë simptoma që t'kenë, letë vinë dispazer, aty jemi edhe gjithë shka ka me shku mirë. Mirë. Ju falenderoj shumë për kohën që keni gjetë me ardhë dhe unë shpresoj që të keni sa me pak punë, mos keni gati fare pacienta sepse po na mjafton kjo pandemia në cilën po kalojmë, të paktën të mund të shmangim edhe të tjerat infeksione. Doktoresh, falenderoj shumë që ishe me neve. Faleminderit. Po ata kënaqësinë, infermiere, falenderoj shumë. Faleminderit sot për juve, faleminderit për ftesën. Unë shpresoj të ju kemë prapë dhe të flasim për avancime të këtij dispanseri, ndoshta pse jo edhe të rritjes së stafit, ndoshta sjelljes edhe të pulmologëve edhe që të lehtësohet edhe më shumë puna gjithë juve. Deri atëherë ne do të jemi në kontakt gjithsesi, sepse familja jonë është një derë e madhe dhe gjithmonë për të shërbyer qytetarëve që kanë nevojë për informata të tilla të rëndësishme. Faleminderit edhe juve miq të emisionit Familja Jonë. Kemi pasur mysafir me cilët kemi folur për tuberkulozën me shkak që pikërisht me datën 24, por jo vetëm me datën 24, gjatë këtyre ditëve shënohet java dhe dita e vetëdijsimit kundër sëmundjes së tuberkulozit, një sëmundje mjaft e shprehur dhe e paraqitur pothuajse në të gjitha moshat dhe kudo në botë, mos me harru edhe Kosovën, por një sëmundje që trajtohet dhe shërohet nëse jemi të kujdesshëm dhe bashkëpunues me mjekët tonë. Me këtë pjesën e studios po e përmbyllim për të vazhduar te gazetari në Shëndrit Lumi.